Zotë Olldashi, jeni angazhuar në politikë në adoleshencën tuaj të hershme. Ish koleg gazetar dhe keni kaluar vitet vështira në opozitë me Partinë Demokratike, por edhe 8 vjet në pushtet si minister. Për ju thuhet se keni shkuar me pantallona të shkurtra në Partinë Demokratike, madje edhe me flokë të gjata të kapura bish si Ronaldinho? E keni bërë pak a shumë, me pak fjalë dua të them që e keni bërë karrierën nga ushtari thjesht deri tashmë kandidat për kryetar të Partisë Demokratike. Çfarë ju thotë ky rrugëtim? Kjo është e vërtetë. Atëherë fillimet e mia në PD janë kurse po u themelua Partia Demokratike e Durrësit, unë atko banoja në Durrës. Dhe aktiviteti par politik ka qenë me që bashkë me Artan Hoxhën, sot analist. Për pak president? Jemi shpërndar kudo ku mendonim që kishe potencial opozitar në atë kohë. Më ka qenë fushata e parë derëm-derë që kemi bërë për të njoftuar njerëzit për mitingun e parë të Partisë Demokratike në 3 janar të vitit 1991. Ky ka qenë aktiviteti i parë. Dhe sigurisht, më pas, kam pasur një shkëputje në periudhën që kam qenë student, jam rikthyer në gazetari gjithmonë në tituj apo në televizionet që kanë qenë shumë afër Partisë Demokratike. Fillimisht gazetën Albane deri në vitin 99, pastaj një televizion që tani më nuk ekziston më, që quhej atë në një. Më pas kam hyrë, jam zgjedhur në kryetari forumit rinor, më pas kryetari forumit rinor, kam hyrë në këshillin kombëtar në kryesi, pra rrugëtimi im në Partinë Demokratike është rrugëtimi tipik i një njeriu që fillon nga shkalla e parë dhe që mbrin në nivelet e larta, po themi, të Partisë Demokratike. Ka qenë një eksperiencë e jashtëzakonshme, ka qenë përmbushje e një ëndre, do të thoja, dhe nga kjo pikpamje konsideroj veten me shumë fat. Me mua pëlqen kontakti me njerëzit. Më ka pëlqyer gjithmonë një profesion që ka kontakt me njerëzit. Unë jam diplomuar për drejtësi, por të them vërtetën kam zgjedhur drejtësinë jo se doja të bëhesha jurist, por sepse në atë kohë më dukej fakulteti që ishte më afër gazetarisë, domethënë që në opinionet e parë që kam krijuar për atë çka do të isha më vonë, kam pasur idenë që të shkoja drejt gazetarisë, sepse ishte një punë në kontakt me njerëzit, një punë dinamike, një punë lëvizje. Përgjithsisht nuk i kam shumë për zemër punët që janë statike në një vend të palëvizura. Do të tregoj edhe një histori. Unë her pas here kur mundem në ditë diele, përpiqem të luaj pak ping-pong me djalin tim të madh sepse ai është pak mbi peshë. Dhe nuk e lë kurrë të fitoj. Me çdo kusht, edhe me vendime kolegji? Nuk e lë kurrë të fitoj, sepse kam hallë se mësohet keq. Kështu që bën, fiton me merit apo fiton pavarësisht? Jo, fitoj unë me merit. Me merit, dakor.